Mirëmëngjesi të gjithëve, ju një në vazhdim me fleshin informativ. Tre zyrtarë të Ministrisë Financave me shtyrë sekretari i përgjithshëm u arrestuan nga policia pasi akuzohen për shpërdorim detyre. Arlin Gjokutaj, Fatmir Hoxhaj dhe Alban Ruli dyshohet se kanë marrë rishfet për të akorduar në shkilje të ligjit kompensim financiar për dy prona. Nga përllogaritja rezulton se ata i kanë shkaktuar shtetit një dëm prej 1.2 milion euro. Ministri Bledi Çuçi deklaroi se mbi fatin e Martinajt do të përgjigjet sapo të ketë prova të forta, duke shtuar se policia nuk ka një shkop magjik. Si prioritet të punës së Ministrisë së Brendshme për vitin 2023, Çuçi shpreu mbrojtjen nga sulmet kibernetike të institucioneve. Në këtë fushë janë parashikuar edhe investimet. Belinda Balluku deklaron se parat në banka nuk janë prekur nga hakerat. Në një intervist për ABC News, zvendës kryeministra deklaron se mosëritja e çmimit e energjisë nuk u ndërmorë për fushat. Zotohet se në Dibër nuk po punon me djem problematik, ndërsa shpjegon se tërmeti që Rama premtoi lidhet me një shkundje për qeverisje të mirë dhe jo me rezultat elektoral. Një luftë e re civile ka nisur në Partinë Demokratike mes grupeve parlamentare. Sali Berisha po bën përpjekjen e fundit për të hequr Ali Bejajin nga kreu i grupit demokrat. Për këtë funksion ai është duke bërë pazar me deputetin Ervin Saljani, që deri tani ka qenë asnjë anës dhe ka gëzuar mbështetje nga të dyja anët. Ekonomia e Shqipërisë do të rritet vetëm me 2.2% gjatë këtij viti. Banka Botërore ka rishikuar me ulje e curin dhe ndikimi vjen nga konflikti Rusi-Ukrainë. Në vlerësimet e publikuara në janar të këtij viti, thuhet se lufta e të zgjatur në Evropë do të ketë efekte në të gjithë ekonominë botërore. Në takimet e tij në Prishtinë këtë të mërkurë me Kurtin dhe Osmanin, numri 2 i Departamentit Amerikan të Shtetit, ka biseduar për procesin e dialogut me Serbinë dhe nxitjen e proceseve integruese të Kosovës, ndërsa në takimin me gazetarët Derek Sholet është shprehur se asociacioni i komunave me shumicë serbe është çështje urgjente. Presidenti Amerikan Joe Biden deklaroi se ishte befasuar nga gjetja e disa dokumenteve të klasifikuara në zyrën e tij private, ku kishte punuar më parë. Një komitet i Kongresit njoftoi se do të nisë hetime në lidhje me këtë çështje. Tre vepra të ikonografit të Diço Zografi po i nënshtrohen restaurimit dhe konservimit. Përgjegjësi i laboratorit të veprave të artit në Institutin Kombëtar të Trashëgimisë Kulturore, Gent Vokopola, në një intervistë për ABC thotë se ikonat kanë vlera të veçanta artistike dhe historike. Njohë me disa nga zhvillimet kryesore deri në këto momente, për më shumë lajme, ju mjaftoni gjithnjë të klikoni në abcnews.al.